Partitë opozitare përveç kontestimit të zgjedhjes së Hashim Thaçit në krye të shtetit të Kosovës janë duke diskutuar që ta dërgojnë apo jo çështjen edhe në gjykatën kushtetuese. Lideret e tri subjekteve opozitare janë duke diskutuar për këtë çështje, për të cilën nga zyra për informime lëvizjes vetëvendosje, thonë për Tribuna Channel se do dalin me një qëndrim të përbashkët opozitar. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Hatim Baxhaku, i cili nuk mori pjesë në seancën e zgjedhjes së Hashim Thaçit president, thotë se nuk do ta mbështesë asnjë iniciativë të partive opozitare. Nuk do të jem argati askujt, unë i shërbej LDK-s, mirë po nuk jam i gatshëm të mbështes asnjë iniciativë të partive opozitare për ta dërguar në kushtetuese zgjedhjen e Thaçit president, ka thënë deputeti Baxhaku për Tribuna Channel. Sipas kushtetutës së Republikës së Kosovës, 10 persona më tepër kanë të drejtën ndërmarrin një iniciativë kushtetuese për ta dërguar atë në gjykatën kushtetuese. Kontestimi duhet të bëhet 8 ditë pas zgjedhjes së presidentit dhe nëse kalon ky afat kohor, atëherë askush nuk ka të drejtë të dërgojë në kushtetuese çështjen. Profesori i çështjeve kushtetuese Mazlum Baraliu në emisionin Kontakt në Tribuna Channel, duke i referuar rastit të ish-presidentit Pasolli, tregon se sa mund gjykata kushtetuese të japë dy vendime të ndryshme për një lëndë pothuajse me përmbajtje të njëjtë. 10 deputete më tepër kanë të drejtë sipas kushtetutës të ndërmarrin iniciativë kushtetuese. Ose dikush tjetër, mundet presidenca, qeveria, etë tjerë, ku vendi me 10 deputet thash, atere do tjetë në situatë ndoshta të palakmuar një struktur tjetër, e kryesisht tjetër, me shumicën e antarëve të gjykatës kushtetuese, për shkak se më herët vete ka krijuar një precedent. Gjykata kushtetuese ka rrëzuar dy president që nga pas lufta, përkatësisht Bexhet Pacollin, si dhe ish liderin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Fatmir Sejdiun. Si pas vendimit asokohës, gjedhja presidentit të vendit bëhet me praninë të gjithë deputetve në sal, por në seancën për zgjedhjen e Thaçit ishin të pranishëm 81 deputet. Në nenin 86.4 të kushtetutës, thuhet se zgjedhja presidentit bëhet me 2/3 e votave të të gjithë deputetve të kuvendit.